Shoqata bamirëse Naomi Campbell, nën hetim, parat e mbledhura për bamirësi, janë përdorur për qëllime personale. Fashion for Relief, shoqata bamirëse krijuar nga Naomi Campbell për të ndihmuar të rinj të prekur nga fatkeqësitë, nga Ebola tek COVID-19 e deri tek varfëria, është në qendër të një hetimi nga Komisioni Bamirësisë, autoriteti rregullator i organizatave bamirëse britanike, i cili synon të konstatojë se si janë shpenzuar fondet e mbledhura dhe si janë menaxhuar nga organizata. Sipas faqes internetit Fashion for Relief, supermodelja u inspirua të themeloj shoqatën e saj Nelson Mandela, që nga viti 2005, thot Naomi Campbell në internet: ne kemi ndihmuar kauzat të ndryshme humanitare për të ndihmuar të prekurit nga Ebola. Ne kemi ndihmuar në lehtësimin e fatkeqësive të tilla si tërmeti Haiti, uragani Katrin, tërmeti japonez dhe tsunami pësues. Në vitet e fundit, shton ajo, përmes bashkëpunimeve me bamirësi të tjera, ne kemi ofruar ushqim dhe ndihmë mjekësore për fëmijët në nevojë në gjithë botën, përfshirë ata të përfshirë në konfliktin në Siri. Mirë po, pavarësisht se qëllimi i organizatës ishte të mblidhte para për bamirësi, fondet e mbledhura duket se s'kan shkuar të gjitha për këtë qëllim. Sipas buxheteve të paraqitura në komision, nga 1.7 milion pound të mbledhura, vetëm 5500 shkuan për bamirësi. Pjesa tjetër e parave u mor për qëllime personale, duke bërë kështu që njerëzit të humbasin besimin te kjo organizatë.